Miqtë e Euronews, ju përshëndes, mirë se vini, do të jemi së bashku nga tani deri në orën 15:30 për të përcjell gjithçka do ndodh në kohë direkte, por padyshim ndalemi do të fokusohemi tek ato çfarë ka ndodhur në fakt deri në këtë çast të ditën e sotme, ku kryefjala ka qenë takimi i kryeministit Edi Rama, i cili ka mbledhur në kryesinë e kuvendit ministra dhe deputet të grupit parlamentar. Kryefjale, fjalës së tij në fakt ishte lufta ndaj korrupsionit, teksa puri të qartë se ai vet dhe Partia Socialiste nuk do të bëhet mburoj për askënd që ka llogari të hapura me drejtsinë. Kolega Yksela Sheu ka ndjekur hapa sapi të gjithë zhvillimet e këtij takimi dhe ajo do të përpiqet na bëjë një përmbledhje të mesazheve kryesore të kryeministrit Rama dhe se për kë në fakt shkuan në mënyrë të drejtë për drejtë ato mesazhe. Yksela, mirëdita, çfarë ndodhi? Përshëndes edhe unë, Sidorela, e vërtet në fakt takimi jo i zakonshëm i grupit parlamentar, një takim thuajse 2 orë ku kryefjala, si shte edhe ti, ka qenë lufta kundër korrupsionit dhe mesazhet e koduara pa përmendur emrat të përveçëm nga ana e kryeministit Rama kanë shkuar për zyrtar të ndryshëm të cilët janë duke dhënë llogari në strukturat e drejtësisë sa i takon çështjeve të ndryshme për cilat SPAK është duke hetuar. E megjithatë në fund të 2 orëve të grupit parlamentar dhe fjalës që adresoi përpara kabinetit qeveritar por edhe grupit parlamentar socialist, siç kishte paralajmëruar, ishte prezantimi nga ana e qeverisë dhe sjellja në kuvendin e Shqipërisë e një projekt rezolute që ka në fokus së saj luftën kundër korrupsionit. Në fakt, kryeministri Rama teksa ka ftuar opozitën që të bëhet pjesë. Prezantimin e kësaj draft rezolute ja ka lënë ministres së shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali dhe titulli në fakt i kësaj projekt rezolute është për thellimin e reformave në mirë qeverisje, e ligjit dhe antikorrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Në fakt janë disa pika për të cilat sipas kësaj projekt rezolute të sjellë nga qeveria do të angazhohet kuvendi. Pikë së pari do duhet të nxisë frymën e dialogut konstruktiv dhe politik brenda kuadrit kushtetues dhe ligjor ndërmjet 3 institucioneve, aty gjyqësor, legjislativ dhe ekzekutiv. Së dyti do duhet të rritet fokusi kuvendit të Shqipërisë në përshpejtimin e procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian. Po ashtu një tjetër pikë ka të bëjë me ushtrimin në mënyrë efektive të përgjegjësive të tij kushtetuese me rolin mbikëqyrës të komisioneve të përhershme apo edhe komisioneve të posaçme si dhe strukturave të tjera të përmirësojë rolin e tij ligjvënës, monitoruesi dhe mbikëqyrës. Po ashtu në këtë draft rezolut thuhet se do duhet të konsiderohet domosdoshmëri etike për të ardhmen e vendit, thellimi i luftës kundër korrupsionit dhe fenomenit të pandëshkueshmërisë në të gjitha hallkat. Në fund të saj bëhet me dije se nisma e sjell nga qeveria në kuvendin e Shqipërisë ka të bëj me ngritjen e një komisioni të posaçëm parlamentar i cili do të duhet të adresoj dhe ndërmarjen e reformave që synojnë mirë qeverisjen e sundimit të ligjit dhe korrupsionin për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian për mes një analize të situatës si dhe hartimit të një plan veprimi kombëtar. Kjo ka qenë vjet për gjithshme draft rezoluta e sjell nga qeveria dhe prezentuar në grupin parlamentar socialist. Megjithatë, në fjalimin e gjatë, kryeministri Rama kërkoi dhe shtriu dorën e bashkëpunimit edhe për opozitën. Ai deklaroi se luftën brenda tyre opozita do duhet ta kryej më vete dhe jashtë institucionit të Kuvendit të Shqipërisë, por do duhet të bëhet pjesë pikërisht e këtij komisioni të posaçëm i cili pritet të ngrihet në Kuvendin e Shqipërisë me synim tek lufta kundër korrupsionit në mënyrë që në vitin 2030 Shqipëria të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Kjo është e fjala e kryeministit Rama sa i takon pikërisht këtij draft rezolute. Megjithatë, duhet theksuar fakti se në thuajse 2 orë fjalë të gjatë të tij pati disa mesazhe për drejtsinë. Ai deklaroi se kushdo do duhet të luftoj i vetëm me drejtsinë pasi nëse nuk ka asgjë për të fshehur, e vërteta do të flas. Ne, pra Partia Socialiste dhe unë, tha zoti Rama, nuk do të mbështesim asnjë nëse ka bërë një rrugë ku ka kryer 2 punë, ato të detyrës së tij, por nga ana tjetër ka vepruar jo në mënyrë të drejtë duke marrë paratë e qytetarëve apo duke futur duar të paktën kështu shpreh zoti Rama në arkën e shtetit. Ai do duhet të përballet me drejtsinë i vetëm dhe me avokatin e tij sa i takon çështjeve të ndryshme, duke nisur nëse bëhet fjalta për një ministër, për një kryetar bashkie apo një drejtor drejtorie. E vërteta e tij do të flasë dhe kam mbështetjen time nëse flet me të vërtetën e tij dhe nëse ka punuar pas shpinës ime, atëherë do duhet të përballet i vetëm me
pikërisht me çështjet që ka të hapura përpara drejtësisë. Ndërkohë, një tjetër çështje që kryeministri ngriti ka të bëjë edhe me diferencimin që ai bëri mes dy strukturave të drejtësisë, SPAK-ut, një strukturë e re e cila është ngritur vitet e fundit, dhe Prokurorisë së Tiranës, për cilën hodhi akuza se ka shumë dosje të cilat janë duke pritur dhe duke fjetur aty, tha kryeministri Rama, për evazion fiskal. Këto ishin disa nga pikat kryesore sa i takon kësaj çështje, luftës kundër korrupsionit, por duke bërë edhe një pasqyrë të 10 viteve të punës së tij, ai e konsideroi Shqipërinë sot më mirë se 10 vite më parë kur luftonte kundër korrupsionit. E kuptoj qartë. Mirë, Eksiola, të falenderoj.